Ne e duam Shqipërinë në BE. Ajo që e përshpejton këtë është përmbushja e standardeve. Këtu ka prioritetet të saktuara që i vendos Këshilli i Europës. Janë bërë përparime, por ka shumë për të bërë. Ne e duam antarësimin e vendeve të Ballkanit perëndimor në Bashkimin Evropian. Zonja Merkel, ju falenderoj në emër të stafit e misionit investigativ Fix Fare, ju uroj shëndet e lumturi juve dhe gjithë gjermanëve për të mirën e BE-s edhe të shqiptarëve. Gjithashtu, ju falenderoj për ndihmën e madhe që i keni dhënë Shqipërisë për antarësimin e saj në Bashkimin Evropian. Por dua t'ju bëj me dieni, zonja Merkel, se e gjithë mbështetja juaj nuk do kishim këto rezultate, po të mos ishte Partia Demokratike dhe kreu i saj Lulzim Basha, të cilët për 4 muaj rresht kanë lobuar për të bindur skeptikët në Gjermani që të votonin pro hapjes negociatave në Bashkimin Evropian për Shqipërinë. Lulzim Basha ka lobuar për të bindur skeptikët gjerman? Nuk besoni. Edhe ne se besojmë, bile edhe vetë Lulzimi nuk e beson, po ja që e ka deklaruar. Zonja Merkel, çështë e vërteta kemi bërë disa hapa për para në sistemin gjyqësor, po duhen dhe ca hapa të tjera në luftën kundër korupcionit dhe krimit organizuar. Tani, për ca hapa të vogla, do na lini jashtë BE-s? Po do i bëjmë ato hapa, ju fjalën. I thoni dhe presidentit Macron, kjo se keni muhabet, me sa di unë keni muhabet, nuk di se keni dhe ato muhabet e tuaj të brëndshme dhe nuk e di se si shkon puna, po i thoni nuk duhet alëm Shqipërinë për jashta. Për jashta BE-s nuk shkon. Me gjithë se në një takim që pata vetë unë me presidentin Macron, më tha po, pastaj më tha jo, pastaj tha po, po, pastaj tha jo, jo, dhe se mora vesh, ishte po apo jo. Dhe fundit, zonja Merkel, po që se bizedoni me ata liberalet e FDP-s që për Maqedoninë e Veriut than një zëri po të fort, kurse për Shqipërinë than një jo të fort. I lutem bizedoni me ata. Jemi në një konvencion, në një tender, ose mase pushedi dhe ata, se njerëz janë dhe ata. Që janë këto që thoni, zoti Koço? Që janë këto tendera dhe konvencione? Po, s'keni parë, s'keni parë dhe s'keni dëgjuar gjë akoma. Nuk e dini tamam, tamam se si funksionon demokracia. Prandaj duhemi të futemi neve në BE. Këtu mësojmë ca gjëra, ca marifete. Se i vërtet i keni dëgjuar, po si keni vënë jetë. Prandaj, të rrimë ne dhe ja u themi neve të gjitha. Faleminderit. Faleminderit zonja Merkel dhe të fala shumë zotit Macron dhe bëj fala nga unë.